Gjatë gjithë verës, me 10 aeroplan të mbushur me mergimtar atëruan çdo ditë në aeroportin Adem Jashari. Ndërkaq në pikat kufitare u krijuan rrugë të gjata të automjeteve që prisnin për të hyrë në Kosovë. Gurbeqaret që erdhen për pushime në Kosovë shpenzuan edhe një shumë të konsiderueshme të parave. Me dhonat e korriku që i kemi në dispozicion, shënojnë 630 milion euro, apo me një rritje nëse e krahasojmë baza vjetore, 114%. Po edhe nëse krahasojmë me vitin 2019, kemi një rritje rreth 7%. Përveç që harxhuan para vetë në Kosovë, ata dërguan edhe 651 milion euro të tjera në formë të remitencave. Këtu të hyra janë një nga faktorët që do të ndikojnë në rritjen ekonomike. Rritja ekonomike në Kosovë do të jetë 6.6%. Guvernatori Mehmeti përmend edhe një faktor tjetër me rëndësi për rritjen ekonomike, pasi vitin e kaluar kishte rënje për 3% për shkak të pandemisë. Lagësimi i masave që ndodhen gjatë vitit 2021, jo vetëm në Kosovë, por edhe në vendet nga vinë diaspora, bëri që të kemi një rritje të ndjeshme ekonomike në vend. Sa i përket inflacionit, Mehmeti tha se ai ka rritur në 1.6%. Ndërkaq një nga sfidat kryesore për Bankën Qendrore të Kosovës, ai përmendi antarësimin e Kosovës në kartonin e gjelbërt.